Përshëndes të gjithëve nga edicioni orës 15 në Top Channel. Shohim titujt kryesor. Ende asnjë person nuk është verifikuar me koronavirus në Shqipëri. Task Force e ngritur raportoi se janë kontrolluar të gjithë udhëtarët nga Italia, ndërkohë që u kërkua të bëhet kujdes me higjienën personale, ndërsa në lidhje me maskat u tha se ato nuk janë efikase. Në Itali është shfaqur një rast me koronavirus edhe në cepin më jugor të vendit, në Sicili. Ndërkohë ka shkuar në 7 viktima numri i vdekjeve nga koronavirusi. Kryeministri italian foli për menaxhim të keq të situatës në spitale, gjë që dyshohet se është bërë shkak edhe për përhapjen e sëmundjes. Në ditët që në Itali u shfaq masivisht koronavirusi, mes Shqipërisë dhe Italisë kanë udhëtuar mijëra persona. Pjesa më e madhe udhtojnë me tragedë dhe udhëtarët janë kontrolluar me radhë, po ashtu edhe në aeroportin e Rinasit janë marrë masa të ngjashme. Frika nga koronavirusi ka bërë që mos ketë më në farmacia as maska mbrojtëse dhe as dezinfektant. Në disa shkolla fëmijët kanë shkuar në mësim me maska, ndërkohë psikiatrit thonë se paniku po na shkakton më shumë dëme edhe se vetë virusi. Agerat po përdorin panikun e njerëzve për koronavirusin për të vjedhur. Në internet po qarkullon një email në emër të organizatës botërore të shëndetësisë, të cilin po e shkarkuat, hakerat do t'ju vendosin virus në kompjuter a telefon dhe do t'ju vjedhin. Prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë Tiranë, duke marrë shkas nga të dhënat e ndryshme të bëra publike në media, si dhe nga administrimi të dhënave operative në lidhje me veprimet e disa farmacive në drejtim të rritjes së çmimeve të produkteve të ndryshme, ka regjistruar procedim penal për veprën penale të manipulim i tregut. Aktualisht, prokuroria është në fazën e mbledhjes së informacioneve të nevojshme për identifikimin dhe dokumentimin e të gjitha rasteve në të cilat dyshohet se disa subjekte në mënyrë abuzive dhe të palishme kanë rritur çmimet mbi produkte si maska mbrojtëse, dezinfektues, duke e përfituar nga situata e krijuar për shkak të interesimit në rang të marrjes masave kundër koronavirusit në dëm të interesave të ligjshme dhe në shkelje të normave ligjore. Ndërkohë, ende asnjë person nuk është verifikuar me koronavirus në Shqipëri. Task Force e ngritur raportoi se janë kontrolluar të gjithë udhëtarët nga Italia. Ndërkohë që u kërkua të bëhet kujdes me higjienën personale, ndërsa në lidhje me maskat u tha se ato nuk janë efikase. Por ndërkohë, mjekët në qendrat shëndetësore, ata që të parët mund të evidentojnë të prekurit, nuk janë plotësisht të plotësuar me maska dhe pajisje mbrojtëse. Një pjesë e madhe e tyre po përpiqen t'i blejnë vetë në farmaci, ndërsa çmimet janë bërë tërësisht abuzive. Ndjekim Alma dhe Miraj. Ndonë se Ministria e Shëndetësisë deklaron se janë furnizuar me veshje të posaçme apo maska personeli mjekësor në spitalin infektiv apo në qendrën kombëtare të urgjencave, qendrat shëndetësore nuk janë furnizuar as me maska dhe as me dezinfektant. Madje mjekët dhe infermierët kanë rendur në farmaci duke i bler maskat kirurgjikale që nuk janë as pak mbrojtëse dhe jo të përshtatshme nëse koronavirusi do të mbrijë në vendin ton. Ata thonë se nuk ju përgjigjet ministria për të siguruar këtë bazë materiale në rast se koronavirusi do të mbrijë në vendin ton, kur në fakt ata janë më të ekspozuar se kushdo tjetër pasi pacientët si fillim rendin në qendra shëndetësore ku shfaqen simptomat e para. Drejtuesve të qendrave shëndetësore u është komunikuar që t'i blejnë vetë maskat, por në fakt ata nuk kanë fonde dhe nuk u lejohet të bëjnë blerje. Kjo i ka revoltuar mjekët në qendra shëndetësore, të cilët thonë se nuk mund të përballojnë të blejnë çdo ditë me paratë e tyre maska dhe dezinfektant. Pasi e para, maskat kirurgjikale që shiten në farmaci nuk mbrojnë dhe se ato janë një përdorimshë, ndaj nuk e përballojnë financiarisht. Revolta e mjekëve shkon deri aty sa jashtë kamerave deklarojnë se nuk mund të paraqiten në punë nëse shfaqet koronavirusi në Shqipëri, pasi janë të pambrojtur dhe më të ekspozuarit për t'u infektuar. Në fakt, nëse do të ketë raste me koronavirus në Shqipëri dhe për sa kohë simptomat janë të ngjashme me ato të gripit, shumë pacient drejtohen tek mjeku i familjes, duke i shndëruar ata në burim të përhapjes së virusit. Ndaj mjekët e qendrave shëndetësore i bëjnë thirrje Ministrisë së Shëndetësisë që të furnizojë sa më parë ata me maska dhe dezinfektant. Nga ana tjetër, Ministria e Shëndetësisë në komunikimin e paradites së kësaj të marte
informoi se nuk ka asnjë rast me koronavirus në Shqipëri dhe se përdorimi i maskave nga qytetarët është një veprim i nxituar dhe as pak mbrojtës. Theksojmë me shumë rëndësi përdorimi i maskave vetëm në ato raste kur dyshohet se jeni të smur, jeni të vetë karantinuar apo keni kontakte me persona të smur. Nuk rekomandohet përdorimi i maskës në rastet kur nuk jeni të smur apo nuk keni paraprakisht rekomandim mjekësor. Janë larja e shpeshtë e duarve, përdorimi i një shamie letre dhe eliminimi në kosh sa herë të shtim apo kollitemi. Përdorimi i këndit të brylit për të mos përdorur dorën në çdo rast apo në moment të tillë. Deri më sot ka patur vetëm 8 raste që janë dyshuar për koronavirus, por që kanë rezultuar negativ. Në Itali është shfaqur një rast me koronavirus edhe në cepin më jugor të vendit, në Cili. Ndërkohë ka shkuar në 7 viktima numri i vdekjeve nga koronavirusi në vendin fqinj. Kryeministri italian foli për menaxhim të keq të situatës në spitale, gjë që dyshohet se është bërë shkak edhe për përhapjen e sëmundjes. Ka shkuar në 7 viktima dhe 283 të prekur bilanci i koronavirusit në Itali, ndërkohë që kryeministri kroat Andrej Plenković ka konfirmuar edhe një rast të parë me koronavirus në Kroaci. Bëhet fjalë për një të ri i cili ka simptoma të lehta dhe ishte kthyer së fundmi nga Milano. Ndërkohë në Itali 212 raste dhe 6 viktima janë regjistruar vetëm në Lombardi, 38 raste dhe 1 viktim në Veneto, 18 raste në Emilia Romagna, 3 në Piemonte dhe në Lazio, 1 në Alto Adige dhe 1 në Sicili. Në fakt ka rezultuar pozitive një grua nga Bergamo, në Palermo si dhe një mjek italian në Tenerife. Në hotelin në cilin ai ndodhej bashkë me të shoqen, janë vendosur në karantinë rreth 1000 persona dhe ushtria e forcat e rendit ndalojnë daljen e personave nga hoteli. Ndërkohë një tjetër italian në Kili duket se është prekur nga koronavirusi, pavarësisht se ende nuk është konfirmuar zyrtarisht. Ndërkohë janë kthyer në vend italianët që kishin ndaluar në Mauritius. Deri në mes të marsit, ndërkohë kompanitë në 6 rajone në veri të Italisë do të mund të aplikojnë punën në distancë ose të ashtu quajturën smart working. Deri më 15 mars, ndërkohë janë pezulluar të gjitha aktivitetet shkollore, si ekskursione apo projekte shkëmbimi apo binjagëzimi. Një rast i dyshuar për koronavirus është regjistruar edhe në Firenze, një italian i kthyer nga Singapori, ndërkohë që pritet rezultati i testeve. Kryeministri italian Giuseppe Conte ka pranuar se menaxhimi i epidemisë së koronavirusit nuk ka qenë tërësisht në përputhje me protokollin e një spitali, çka dhe mund të ketë kontribuar në përhapjen e virusit në Itali. C'è stata una gestione a livello di una struttura ospedaliera. Menaxhimi në nivelin e një strukture spitalore nuk ka qenë tërësisht në përputhje me protokollet që janë rekomanduar në këto raste, dhe kjo sigurisht ka kontribuar për përhapjen, por ne vazhdojmë të ndjekim me rigorozitet situatën dhe ju premtojmë se do të bëjmë maksimumin ditë e natë. Duke folur nga selia e mbrojtjes civile, Conte ka pranuar kështu se ditët e shkuara është bërë një gabim që po paguhet shtrenjtë tashmë nga vendi. Ndërkohë koronavirusi ka bërë që të ndalen dhe xhirimet për filmin e radhës së serisë Mission Impossible me Tom Cruise në Itali. Sipas mediave amerikane, ishte planifikuar që për 3 javë të bëheshin xhirime në Venecia. Dhe në rrugët e Milanos, që këto ditë duken si të jenë ditë gushti, ka ende njerëz që u duhet të shkojnë në punë. Janë personelet mjekësore që nuk mund të bëjnë pushim. Ne do të lidhemi tani me 2 mjeke shqiptare, Irma Çela, e cila jeton prej 27 vitesh në Itali, ku drejton protokollin mjeko-ligjor të një studioje mjekësore në Milano, dhe motra e saj, Mimoza, mjeke dentiste. Zonja Irma dhe zonja Mimoza, përshëndetje dhe faleminderit që pranuat ftesën për të ndarme në eksperiencën tuaj në këto ditë të pazakonta. Ndërkaq që më njoftojmë pra se jemi lidhur me Mimozën, është Mimoza me cilën unë flas në këto momente. Përshëndetje edhe një herë nga studia. Fillimisht, si po i përjetoni këto ditë në punën tuaj dhe në rrugët e Milanos, atje ku ju banoni? Sigurisht, mirdita, sigurisht këto ditë në Milano ndihet shumë psikologjia, psikozi e frikës që njerëzit kanë. Tanto è vero që kanë vënë edhe kushte që baret duhet mbyllen të gjithë brenda orës 6 të darkës. Nuk lejojnë më që të bëjnë aperitivet dopo lavoro që bëheshin gjithmonë këtu në 7 të darkës, që masa e studentëve e njerëzve që punonin mbas orës 6:30-7 mblidheshin nëpër bare, pinin një aperitiv, një gjë. Kjo nuk është më e mundur se këtë javë duhet të mbyllen të gjithë në orën 6 mbasdite. Ndërkohë na kanë dhënë edhe komunikimin që qendrët komerciale të shtunë e të diel janë mbyllur, se më përpara qendrët komerciale ishin gjithmonë të hapura
pavarësia të shtunën dhe të dielën, duke qenë masa e njerëzve që blen më shumë, ka më shumë aftësi blerëse ditën e shtunën e të diel. Anche dhe merkatot lokale, që ne kemi shumë merkate lokale që janë ditët e ndryshme të javës të enjte në via Amper të shtunën, në via Basini, nuk janë më. Nuk i kanë këtë javë i kanë pezulluar. Çfarë ndjesie ju jep, çfarë përjetimi ju bën juve ju sjell kjo situatë e atjeshme? Sigurisht frikë nuk kemi, anche perché sa më shumë kuptojmë, aq më pak frikë kemi. Dhe deri tani noticiet që na jep edhe shteti italian dhe mjekësia italiane janë që akoma nuk është letal për niente koronavirus, anzi, edhe ato që kanë vdekur nga korona, nuk kanë vdekur nga koronavirus. 7 viktimat janë viktimat dhe pacientëve që kishin diverse patologie onkologiche, patologie anche altre patologie polmonari, per cui coronavirus ishte një faktor më shumë që i çoi në rrugë letale, ma nuk ishte letalità e lidhur nga coronavirus, però nga faktorët e brendshëm që ato kishin. Sot në Milano, në Itali flitet për 274 persone infektuar me coronavirus, per cui da ieri a oggi janë 50 casi më shumë me coronavirus. Mimoza, në fakt edhe për shkak të punës suaj, apo dhe Irma gjithashtu, ju keni një ekspozim ndryshe dhe shumë të madh ndaj virusit, le të themi, ose personave të prekur, pasi jeni në kontakt me ta. A keni frikë ju? Ju sjell frikë ky fakt? Gjëra që nuk na ndihmon në këtë moment është edhe lidhja e madhe që kemi me urdhrin e mjekëve të Milanos. Urdhri i mjekëve të Milanos na dërgon gjithmonë edicione straordinarie nëpërmjet emaileve, ku na jep komunikimet. Më përpara na thoshin komunikimet që duhet përdorim doppio mascherina, mascherina e parë dhe pastaj një maskerinë e dytë karta sopra maskerinës së parë. Dje invece na dërgoi një tjetër edicione straordinarie që mjafton vetëm një maskerinë e thjeshtë. Për cui urdhri mjekëve në këto momente është shumë pranë në qendrave shëndetësore që janë të hapura, duke na dërguar në çdo moment noticiarin e fundit dhe lajmet e fundit se si duhet të afrontojmë presim të dy lajme dhe nga urdhri mjekëve. Sigurisht jemi shumë të lidhur si kategori, gjithë nostra kategoria me njëri tjetrin japim ato të tona, vlerësimet tona, çfarë mendoni për çdo gjë që dëgjojmë dhe diskutojmë nëpërmjet. Dhe një pyetje për zonjën pranë jush, në fakt, cili është momenti më i vështirë në gjithë këtë situatë? Momenti më i vështirë është sepse Milano ishte një qytet, është një qytet shumë i madh, ku hapun 24 orë, ditë natë. Edhe tani nuk po e ndjejmë çka të çuditshme faktin që na duket çik si e bllokuar, që mbas orës 6 nuk janë të hapur më baret, që shtunën e të diel nuk do të jenë të hapur më centra komerciale. Flitet që mund ta rimandojnë akoma edhe një javë tjetër, porque thonë që periudha e inkubacionit është 14 ditë, non më 7 ditë. Per cui aspettiamo që edhe javën tjetër të kemi të njëjtin blok të shkollave dhe të megjithatë, non për këtë nuk kemi frikë, cioè andiamo avanti. Ndërkaq që dje ishte një që na vinte për të qeshur, ku ishte shkruar daj Milano ngriu edhe faturo. Ngriu dhe faturo. Mimoza, unë të falenderoj për gjithë informacionin që sollët në studio. Uroj që të keni gjithçka në kontroll dhe situata të kaloj sa më parë. Përkaj që çdo ditë mes Shqipërisë dhe Italisë lëvizin shumë avion dhe për këtë arsye në aeroportin Nën Tereza janë shtuar kontrollet. Ato bëhen nga mjekët për të parë nëse ndokush nga pasagerët shfaq shenjat e sëmundjes të cilat janë të ngjashme me gripin. Prej 3 ditësh, pas alarmit për një numër të infektuarish me koronavirus në Itali, por edhe disa viktimave, në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza në Rinas, janë intensifikuar kontrollet. Gjatë ditës së kontrollet e pasagerëve janë kryer pothuajse për të gjitha linjat e fluturimit. Më prioritare janë ato që vinë nga Italia dhe bëhet fjalë për mesatarisht 15 linja fluturimi në ditë. Siç mund të shihet në këtë kontroll, ku bëhet matja e temperaturës për të gjithë udhëtarët, një pjesë e tyre janë pajisur me maska mbrojtëse. Për mbrojtje, normalisht. Ju vini nga? Tushja. Kishte kontrollet atje? Me thënë drejtën, ja. Kontrolli i parë shky këtu. Po, është pikërisht këtu. Edhe këta shtetas turk, të cilët thanë se nuk kanë pasur kontrolle në aeroportet në vendin e tyre, janë pajisur me maska. You know that China problem, coronavirus,
Ju e dini tashmë problemin me koronavirusin, mendoj se është shumë i rrezikshëm. E kam vendosur maskën sepse dua të mbroj veten time, por edhe të tjerët. E kam vendosur maskën për arsye sepse mund të ketë infeksione, por edhe virusi tashmë. Dua shumë që të jemi mbrojtur për këtë arsye. Për linjat të cilat mund të sjellin pasagjer me origjinë fluturimi nga Kina, atyre ju bën edhe pyetje shtesë, si origjina e fluturimit, vende tranzite, sa kohë kanë qëndruar në këto vende tranzite dhe nëse kanë pasur kontakt me persona të infektuar me koronavirus. Nëse ata do të rezultojnë pa probleme, ata lihen të vazhdojnë udhëtimin, pasi u merret një numër kontakti telefoni dhe adresa ku do të qëndrojnë për 2 javët në vijim. Por gjithashtu edhe në portin e Durrësit realizohen kontrolle të ngjashme. Çdo ditë në mëngjes kur mbërrin tragetët nga Italia, pasagjerët verifikohen. Autoritetet shëndetësore kanë përforcuar masat e sigurisë në portin më të madh të vendit për të parandaluar futjen dhe përhapjen e sëmundjes virale të koronavirusit të ri, përmes pikës kufitare të Durrësit. Mëngjesin e sotëm me 2 tragetet e linjës së Barit hynë në Shqipëri 452 persona, mes të cilëve dhe shtetas italian, të cilët ju nënshtruan matjes së temperaturës dhe plotësimit të skedave individuale. Kontrollet e shtuara në kufi kanë krijuar një atmosferë të pazakontë, dhe ky shtetas italian jo pa humor sjell në vëmendje se dikur ishin shqiptarët që futeshin në karantinë në vendin e tij. Sot kahja është në të kundërt. Io vengo dalla Puglia, non c'è assolutamente nulla. Vi nga Puglia dhe nuk ka asnjë problem. Ne italianët kemi bërë më shumë analiza se në shtetet e tjera. Mendoj se ka më shumë raste që janë grip dhe që duhen marrë në konsiderat, nuk na frikson gjë. E çuditshme është se vite më parë shkonim në karantinë shqiptarët, tani janë italianët. La ruota gira. Shumica e udhëtarëve shqiptar mohojnë se vinë nga zonat e prekura nga koronavirusi dhe nuk e lidhin kthimin me frikën nga përhapja e shpejtë e sëmundjes virale në Italinë Qinje. Dia nga Napoli jam nisje. Si është situata në Napoli është mirë, një mirë. Po vjen në çera. Dita shqip shumë mirë. Kur thanë ata, se po kthehen. Po musha 3 mujoshin. Nuk ka në qësim, që të thuash janë kush e di që të bëhet si që flitet këtu. Po vi nga Gjenova. Mes udhëtarëve pati edhe disa raste të dyshuara për shkak se termometrat digital treguan temperaturë të rritur fiktivisht, por pas lënies në gjendje qetësie dhe rrimatjes, udhëtarët vijuan procedurën e kontrollit kufitar në dalje. Ne po kthehemi nga bari. Edhe atje na kontrolluan, ishim shumë mirë në bari, s'ka asnjë sëmundë, nuk kemi frikë fare. Nuk kemi frikë fare. As në stojtë, as në gjisë tonë, neve nuk kemi asnjë të smurë, asnjë me problem. Në terminalin e udhëtarëve në port është dyfishuar personeli mjekësor i cili është pajisur me mjetet e nevojshme si maska mbrojtëse respiratore, termometra digital, medikamente dhe skeda individuale për dokumentimin e të gjithë personave që hynë në Durrës nga harta gjeografike e vendeve me shpërthime komunitare të virusit, e përcaktuar nga OBSH, që nga dita e sotme është shtuar sasia e mjeteve mbrojtëse dhe monitoruese në dispozicion të ekipit shëndetësor, jo vetëm në port, por edhe në strukturat spitalore dhe shëndetësore. Ndërkaq, në portin e Vlorës sot kanë zbritur edhe italian që thonë se vinë këtu për turizëm shëndetësor. Të pyetur se si po ju duken kontrollet dhe a kanë ata frikë, ata përgjigjen se urojnë që masat të parandalojnë përhapjen e mëtejshme të virusit. Në bordin e tragetit që mbërriti këtë mëngjes nga Brindisi në Vlorë, kishte shumë pasagjer italian. Ata sillin me vete shqetësimin për situatën në vendin e tyre, duke i bërë jehon panikut jo vetëm në veri, por edhe në jug, ku edhe pse është qetë, frika ekziston. Po rritën dita ditës rastet, unë nuk kam frikë se është virus jo vdekje prurës, mund ta përballoj sistemi imunitar. Reagimi i parë i frikës ka qenë zbrazja e supermarketit. Tutto su Facebook, condividono. Koronavirusi është në Facebook. Ndajnë. Ne në Napoli nuk kemi probleme. Kontrollet e shtuara që i pritën në portin e Vlorës për shkak të situatës, pikërisht në vendin e tyre, janë e vetmja gjë që i lidh tani me Italinë. Deri tani asnjë rast i dyshuar nuk është identifikuar në këtë port, ku vazhdojnë të zbarkojnë edhe migrantë shqiptar. Punojësit e njësisë vendore kujdesit shëndetësor kanë monitoruar, termometruar pasagjerët, kanë komunikuar me ta për plotësimin e pjecësorëve dhe nuk kemi patur problematika. Nuk është konstatuar asnjë person me gjendje shëndetësore pra të klasifikuar të dyshuar në kuadrin e koronavirus. Unë kam qenë në Gjermani, Itali. Si situatë? Mua normal më duk. Ka njerëz që ka frikë? Ka shumë. Kanë frikë? Po. Në këtu kanë marrë temperaturën? Ja tani po. A cili vend i Italis jeni? Nga Pesaro. Po si ishte? Atëherë ishte mirë.
Ishte mirë, qetë, nuk kishte asnjë problem. Këtu kontrollet që dedikohen këtyre për diper. Këtë mëngjes kalua në portin e Vlorës 217 pasagjerë. Por frika nga përhapja e koronavirusit ka bërë që as në farmacitë e rretheve në Shqipëri të mos ketë më maska mbrojtëse. Në shumë shkollat e Elbasanit nxënësit këtë të martë kanë shkuar me maska të friksuar nga informacionet e shumta që qarkullojnë për virusin. Ndërkohë, pas udhëzimit të Ministrisë së Arsimit ka nisur orët sensibilizuese për higjienën personale. Pse i përdor maskën? Sepse kemi frikë nga koronavirusi, është një virus shumë i rrezikshëm dhe duam që të jemi sa më të pastër, të kemi sa më shumë higjenë e të mos na ngjitet. Zakonisht i përdor sepse kam dhe atë ndjesinë e frikës për koronavirusin. Të lajm duar gjithmonë, të jemi sa më të pastër. Duhet lajm durët, sa të ikim në shtëpi, të shtim, jo me durë, po ta mbajmë kështu. Sa kaq në farmacitë e Elbasanit nuk ka maska dhe as higjenizues për duart. Këto të fundit kanë mbaruar dhe në markete. Në rastet kur mund të gjenden, çmimet e tyre janë 10 fishuar. A ka ndryshuar çmimi? Çmimi ka ndryshuar sepse ka ndryshuar nga furnitorët dhe normalisht duke ndryshuar nga furnitorët, ndryshohet nga ne që jemi shkalla e fundit e shitjes së maskave. Edhe pse përdorimi i maskës nuk është i rekomandueshëm për personat e paprekur nga virusi, apo në ambiente ku nuk ka të prekur, përsëri qytetarët kanë kërkuar të marrin masa mbrojtëse për të paraprirë çdo situatë të mundshme. Paniku nga koronavirusi ka zbrazur dhe farmacitë e Korçës nga maskat, të cilat rëndom gjendeshin nëpër farmaci, por që janë shitur brenda pak orësh. Maska nuk ka më as në depot qendrore, pavarësisht se kërkesat e qytetarëve vazhdojnë. Është e vërtetë që maska nuk ka nëpër farmaci, po jo vetëm në Korçë, nuk ka në tërë Shqipërinë dhe nuk ka as në shtetet fqinj që na rrethojnë. Do thoni ju pse është bërë kjo? Sepse ne kishim rreth 200 maska në farmaci që u shitën brenda gjysmore të tëra. Tani, njeriu ka nevojë vetëm për një maskë. Ju lutem mos e egzagerojemi. Maska, dhe sidomos këto maskat e thjeshta që ne tregëtojmë, nuk të mbrojnë nga virusi. As në farmacitë e qytetit të Lushnjës nuk ka maska. Ti kërkuar të Lushnjë maska, nuk ka në farmaci. Ti kërkuar për maska në farmacitë në Lushnjë? S'ka për kërkuar. A kishte? Nuk ka. Kryetari i urdhrit të farmacistëve në Lushnjë, Perim Vodo, shprehet se në 30 farmacitë që ka Lushnja nuk ka më maska. Kërkesa ka qenë jashtëzakonshme. Edhe mbas informimit që kam patur nga fëmijët ose nga ta fëmijët të tyre nga Italia, dhe më ka pasur kërkesa edhe për furnizimin të atyre se s'ka pasur në Itali, plus edhe në shkolla është kërkuar masivisht që nxënësit shkojnë me maska në shkollë. Në shkollat e qytetit janë zhvilluar të martën orë informative për ruajtjen nga koronavirusi. Ndërkaq kemi një konstatim të fundit, paniku që ka përfshirë njerëzit në lidhje me koronavirusin po shkakton dëme më shumë se vetë virusi. Psikiatrët thonë se kjo po shfaqet me gjendjen e ankthit, i cili në disa zona edhe për shkak të pasojave të tërmetit është i shtuar. Njerëzit këto kohë janë bërthyer nga frika e virusit kuror, ose siç njihet ndryshe koronavirusi. Kur ju referohen stresorëve të momentit, psikiatrët bëjnë këtë renditje. Një shqiptar është i stresuar nga situata e tërmetit që kaloi, që ka vënë tullën e parë të stresit, pastaj pranvera si sezon nxjerr më shumë nivel të ankthit në pak dhe është mbi vendosur, e treta, edhe stresin ndaj koronavirusit, gjë që e bën ankthin të jetë shumë i kudogjëndur sot për sot. Është e papritura që e çon njeriu në ankth. Gati janë dyfishuar vizitat dhe ankesat që personat sjellin pikërisht për çrregullimin e ankthit. Krahasuar me kë periudhë janë dyfishuar? Krahasuar me të njëjtën periudhë të kësaj stine në vitin e kaluar. Virusi është një rrezik i padukshëm dhe psikologjikisht njeriu ndikohet nga gjërat e padukshme dhe që nuk i parandalon dot. Nuk është nevoja që të shpërhapet gjithë ky panik në popullat. Të gjithë duhet të kuptojmë që ky është një virus si të gjithë viruset e tjerë. Kjo gjë ka startuar në Kinë dhe normalisht numri i vdekjeve nga koronavirusi në Kinë në raport me popullatën është një gjë më se normale. Unë mendoj që kjo gjë është fryrë, është më tepër bërë një virus në mendjen njerëzore, i gjeneruar edhe nga mediat gjithashtu.
Jeta e shëndetshme, aktivitetet sportive, shmangja e ambienteve të mbyllura, ushqime me shumë vitamina C rekomandohen veçanërisht në këtë periudhë. Po me ankthin, si do t'ja bëjmë? Për të përballur këtë lloj ankthi, duhet së pari të ndërgjegjësohemi për nivelin e rrezikut. Nëse e shikon të tillë, ke reduktuar nivelin tënd të ankthit. Dhe në fakt e gjithë bota duhet bëhet gati për një pandemi globale nga sëmundja e koronavirusit, e cila po përhapet me shpejtësi edhe pse shumë vende kanë marrë masa shtesë mbrojtëse. Vendet më të goditura nga koronavirusi i ri po intensifikojnë përpjekjet për ta vënë atë nën kontroll, ndërsa numri i rasteve në shkallë globale i ka kapërcyer tashmë 80.000. Në Korenë e Jugut infeksionet janë rritur sërish duke e çuar totalin në 977. Amerikanët janë paralajmëruar të mos udhtojnë drejt këtij vendi nëse nuk është e domosdoshme. Italia dhe Irani po ashtu po përpiqen të vënë nën fre virusin. Ndërkohë në Japoni aksionet në përburse shënuan një rënje të ndjeshme të martën, duke reaguar kështu ndaj rënjes globale të së hënës, si shkak i frikës për shpërthime të tjera të virusit. Edhe Wall Street dhe bursa e Londrës kanë shënuar rënje të mëdha. Organizata botërore e shëndetësisë tha ndërkohë se bota duhet të bëjë më shumë që të përgatitet për një pandemi të mundshme. Një situatë kjo ku një sëmundje infektive përhapet lehtësisht mes njerëzve në shumë vende të botës. OBSH tha se është ende herët për ta etiketuar shpërthimin një pandemi, por vendet duhet të jenë në fazën e përgatitjes. Gjithnjë më shumë raste të prekura nga COVID-19 vazhdojnë të shfaqen me pjesën më të madhe të tyre sërish në Kinë. Proporcioni i personave të prekur që humbin jetën është mes 1 dhe 2%, edhe pse OBSH tregohet e matur dhe thotë se shkalla e vdekshmërisë nuk është e ditur ende. Të hënën Kina raportoi 508 raste të reja të koronavirusit, ndërkohë që të dielën shifra ishte 409, ndërsa numri i viktimave të hënën u rrit me 71 persona, duke shkuar në gjithsej 2663. Më shumë se 77.000 vet në Kinë janë ndërkohë të infektuar. Mediat kineze ndërkaq kanë raportuar se shkencëtarët kanë bërë progres me përgatitjen e një vaksine orale me një profesor në Universitetin Tianjin që ka marrë 4 doza pas një efekt ansor, por ekspertët paralajmërojnë se derisa testet e plota klinike të kryhen, do të duhen ende disa muaj kohë, ndërkohë që nuk dihet edhe se sa efektive kjo vaksin do të jetë. Frikën nga koronavirusi janë duke përdorur hakerat të cilët po kërkojnë t'ju vjedhin të dhënat në kompjuter, llogaritë bankare. Ne sot do t'ju tregojmë se cili është emaili që nuk duhet ta hapni për asnjë arsye, sepse ai përmban brenda një virus që do t'ju vjedh. Pas situatës me koronavirusin, ditët e fundit ka nisur të qarkullojë një email i cili mban logon e organizatës botërore të shëndetësisë, lidhur me disa këshilla që duhen ndjekur për t'u mbrojtur nga ky virus. Ky email kërkon që të vendosni të dhënat tuaja, si emailin dhe fjalkalimin, me qëllim për të shkarkuar broshurën me këshillat. Por kjo është një vjedhje që u bë të dhënave tuaja, siç thonë edhe kompanitë e sigurisë në internet, dhe në asnjë mënyrë nuk duhen futur këto të dhëna. Siç mund të shihet në këtë email të konsideruar tashmë fake, ka edhe gabime drejt shkrimore, të cilat konfirmojnë faktin që kjo është një mënyrë e konsideruar phishing, teknikë që përdoret për vjedhjen e të dhënave në internet. Për këtë arsye, shumë kompani kanë dërguar emaile tek stafet e tyre me qëllim që t'i vënë në dieni të kësaj vjedhje online dhe kanë kërkuar që çdo informacion ta lexojnë në faqen zyrtare të organizatës botërore të shëndetësisë. Nga ana tjetër, edhe kompanitë që merren me sigurimin e të dhënave në internet kërkojnë që të bëhet kujdes dhe të mos bien prej emrit të dërguesit të emailit, të shohin me kujdes linkun se ku të dërgon ky email e pa ashtu të lexojnë me vëmendje, pasi nëse ka gabime gramatikore, me siguri janë përballë një grupi kriminal i cili kërkon të vjedhë të dhënat. E rëndësishme sipas këtyre kompanive të sigurisë është që të mos vendosen të dhënat në një faqe e cila nuk ka pse i kërkon këto të dhëna, siç është rasti konkret me emailin që supozohet se dërgohet nga organizata botërore e shëndetësisë, dhe po ashtu të mos përdoret i njëjti fjalkalim për faqe të ndryshme. Edhe në Kosovë janë marrë masa për të mbrojtur nga koronavirusi, në aeroporte dhe pikat e kalimit kufitar, mjekët po kontrollojnë çdo që hyn. Në kuadër të situatës globale lidhur me përhapjen e koronavirusit, veçanërisht me afrimin e tij në rajonin ton, edhe Kosova ka marrë masat e nevojshme. Klinika infektive ka dërguar ekipe mjekësore në pikat e kalimit kufitar dhe në aeroportin e Prishtinës, dhe ato janë në shërbim 24 orë për identifikimin dhe kontrollin e udhëtarëve. Edhe në klinikën infektive janë marrë masa pavarësisht se zyrtarët kanë konfirmuar se nuk ka ende
asnjë rast të identifikuar me këtë virus në vend. Klinika infektive tani për tani në këto momente është e përgatitur. Tani për tani deri në këto moment që po flasim, në Kosovë nuk kemi asnjë rast të konfirmuar me koronavirus. Kemi pas 3 raste të dyshimta dhe që të 3 janë testuar, pra janë marrë mosat dhe kanë rezultuar negativ për koronavirus. Ndërsa në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës bëhen aktualisht vetëm kontrollet e personave që vijnë nga vendet e prekura nga koronavirusi. Ne jemi në bashkëpunim të vazhdueshëm me Institutin Kombëtar të Shëndetësisë dhe me rekomandimet e tyre cilat na janë dhënë. Masat e ndërmarrura deri më tani janë se në rast se vrehet një pacient me simptoma të tilla, atëherë ai pacient do të izolohet në karantinën e cila është në hapësirat e aeroportit ndërkombëtar të Prishtinës deri në njoftimin e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, të cilët më pas do të mirën me veprimet e më të tjashme. Sipas shifrave më të fundit janë mbi 77.000 rastet e konfirmuara me koronavirus dhe mbi 2.300 viktimat. Një ditë më parë u dyshua se koronavirusi kishte mbritur edhe në Kosovë, por testimet i rrëzuan këto dyshime. Banorët e një lagje në Lezhë kanë protestuar sepse pranë banesave të tyre ndodhet një punishte që përpunon mbetje shtazore. Banorët e lagjes Skënderbeg në Lezhë kanë protestuar të martën për shkak të erës së rëndë që shkaktohet nga fabrika e përpunimit të mbetjeve me origjinë shtazore që ndodhet në këtë lagje. Problemin me Alban Zusin, me pronorin e kësaj firmës që pastron meturinat e bocës nëpërmjet një impjanti që thot ky me filtra, po që s'ka filtra, sepse nena shkatroi aroma është aq e ndytë sa që familjet tona në momente kur shfryn meturinat linja e përpunimit që thot zotnia, është aq e ndotur në ambienti sa që nuk mund të përballohet jeta në oborret tona. Na duam të rrugë, o ta mbyllë, pas se desin fëmijët tonë, o ta desin fëmijët e këtij, ky edhe ai që i ka dhënë tekni. Po prej sa kohësh vazhdon kjo ndotje? Kjo ndotje vazhdon tash 2 muaj. Edhe më përpara po derdhin langun rrugës, për 1 muaj nuk ishte çelpsi në rrugës. Banorët thonë se e gjithë kjo ndotje ka bërë që fëmijët, por edhe të rriturit kanë probleme shëndetësore. Patën ndonjëherë kontakte? S'kemi nevojë të bëjmë kontakte, din vetë ai ka thënë njerëzit. E kanë njoftu. Po jena frut që i kanë thënë. Ka shkutu thënë dali lek për shtëpia. Problem o me liru shtëpinë, o me gjetë vend fabrika. 2 rrugë ka këtu. O me liru gjithë shtëpiat. Edhe me ik. Ajo është në provë, nuk është vënë në punë. Kur të vetë në prova, kur të vetë në punë, atëherë do të jetë për gjithë. Në mbështetje të banorëve ishte edhe ambientalisti Sazanguri, i cili theksoi se nuk është as pak normale që në mes të një lagje shumë pranë qendrës së qytetit të ketë një fabrikë të tillë. Fabrikat janë të vjetra, sigurisht kanë patur me një lagje më të vogël, tash lagjet apo banorët e zbritur i kanë rrethuar industritë e atëshme dhe nuk ikën banorit, edhe me leje dhe pa leje. Ikën industria di. Banorët paralajmëruan se nëse nuk merren masa do të dalin sërish në protestë deri në gjetjen e një zgjidhje. Arrestohet kryetari i dhomës së tregtisë dhe industrisë në Lezhë, Pashk Palokaj. Arrestimi i biznesmenit u bë me urdhër të prokurorisë pas hetimeve të kryera për vdekjen e një punëtori në muajin gusht 2019 tek pallati që ai po ndërtonte në lagjen Beslidhja të Lezhës. Akuzat ndaj tij janë për ndërtim pa leje dhe moszbatimi rregullave të sigurisë në punë, si dhe punësim i palikshëm. Naftëtarët dhe grevistët e rafinerisë së naftës në Ballsh tentuan të futeshin në mjediset e uzinës, por nuk u lejuan nga disa prej negociatorëve të grevës. Pas qetësimit të situatës, ata thanë se do të presin deri nesër, nëse nuk kalojnë pagat e 4 muajve, do të futen në mjediset e uzinës grevistë, naftëtarë dhe familjarë të tyre. Në ditën e 9 të grevesorisë, gjendja shëndetësore dhe psikologjike e naftëtarëve është rënduar së tepërmi. Sot një prej tyre është larguar nga greva e orisë. Në Ballsh një tjetër prej tyre, Piro Hoxhara, u dërgua në urgjencën e spitalit Ballshit sepse shfaqi probleme me tensionin. Një 76 vjeçar në Elbasan kujdeset për lulishten e qytetit si të ishte kopshti i tij. Gaço Jordani na shpjegon në vijim se përse e bën këtë akt të rrallë. Për shumicën e njerëzve, qyteti është hapësira e përbashkët në të cilën jetojmë çdo ditë si pjesë e komunitetit.
Por për njerëz të veçantë, qyteti është edhe ndjenja për përkujdesje dhe përkushtim. Gaço Jordani është 76 vjeç. Ai jeton në një apartament në lagjen Shënkoll në Elbasan. Ai ka zgjedhur një lulisht e qyteti për të përkujdesur çdo ditë, me përkushtimin si të ishte obori i shtëpisë së tij. Kjo është një lulisht e qyteti. Prej sa kohë ju kujdeseni për të? Unë kam 12 vjet. Unë e kam pasion, pastaj fillova e mirëmbajta siç e shkon nga e para. E kam filluar nga e para. Kam edhe bolla kusat e rrethova. Këtu kam mbjell 20 rrenj kumlla të kuqe, gjithë kuqe. Kam mbjell ara, 4 rrenj. Kam mbjell gështenja, kam mbjell ulli. Po do mirëmbajt. Jam me vetë defosat e mia. Vim pim kafe këtu, kënaqem edhe vetë, edhe me ata. Jo vetëm që ndjen lumturi dhe merr mirënjohjen e kalimtarëve, por Gaço bën thirrje që të gjithë bashk të japin pasionin ton qytetit ton. Thirrje të gjithë moshatarëve të mi mos rinë vërdall të luajnë me domino, po të merret sikur një lule të mbjell, një pemë të mbjell. Çdo njeri është gjë e madhe. Çdo njeri të mbjell një pemë. Është gjë e madhe. Jo unë mund të kem mbjell 100 rrenjë këtu. 76 vjeçari ka shumë plane për ditën e tij. Lulet duan kujdes, pemët kanë nevojë për krasitje. Vera e nxehtë kërkon vaditje mëngjeseve herët, ndërsa për të moshuarin pensionist, kjo është mënyra optimale për të kaluar kohën. Ishte edicioni orës 15 këtu në Top Channel. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë mirupafshim.